Mirë do të flasim tani për uh mënyrën se si po përgatitet ju për dimrin e vështirë që po vjenë për para. Kemi parë gjatë kësaj kohë që ka patu një shtrejntim të druve të zjarit, që janë edhe mjeti kryesor që shërben për të ngrohur, për edhe për të gatuar në pjesën më të madhe të banesave të Juglindjes, të korqës dhe të pogradecit. Por gjithashtu kemi parë që edhe politika e ka patu në vëmëndje korqën dhe pogradecin gjatë kësaj kohë, ka qënë Zoti Berisha pak ditë më parë në pogradec, që ta se revolucionin njësë nga ju po ashtu edhe sekretari përgjithshme i Partisë së Lirisë, zoti Blushi sot ishte në Korçë dhe tha se pranvera e revolucionit do të nis nga Korça, por për të diskutuar të gjitha këto zhvillime kemi në komunikim të drejtë për drejtë nga Korça gazetarin ton Xhensil Shkëmbi. Mirëdita Xhensil. Përshëndetje Ronaldo. Si po, për, si po përgatitet korqa për të përbaluar këtë dimër të vështirë? Ti nga këtë reguar her pasere kronika, uh, ku nga këtë reguar se qmimi druve të zjarit është trejntuar, qytetarët nuk kanë mundësi që të blenë dru të nevojshme për të përbaluar dimërin, ndërkohë që flitet se do të kete dhe ndërprejtë energjisë elektrike, pra uh, do të jetë një dimër i vështirë për ato zonat të ftohtë të andejtë. Qfar po bëjnë qytetarët? Si po përgatitet? Juro një Zulbenja në faktë prej disa ditë në faktë është duke ndjekur temën e druve në ngrohjes, absolutisht që qarku i korqës është një nga qarë që më të sot në Republikën e Shqipëris, temperaturat cilat shkojnë deri në minus 23, deri në minus 24 gradë Censius, ka patur një takim të thirur nga prefekti qarë ku të korqës në Ertil Jole për para disa ditë është pra për, për, për para 8 ditë ku letemi të gjithë kretarët e bashkive, për por ashtu edhe drejtor të, AKZM, të personave të mbrojtura, të letemi të zyrtarve të cilët të duhet kujdesen e kanë detyrim ligjor, për po ashtu edhe moral përsa i përket politikës për të kujdesur pikrisht për qmimin e druve, qmim fakti cilë është dyfishuar. Absolutisht, vitin e kaluar, një metër dru do të kushton të 30 dhe në 35.000 lek të vjetra, flasjit më me lek të vjetra në qarku në korqës, të pak të në qytetin e korqës, pasi në qarku në korqës kishte edhe më ullu, se si që ishte e kolonja, deri në 24-25 mil. lek të vjetra, dërko që këtë vit, qëmimi minimal, dikush në djetë me fat, një korqar në djetë me fat, në rrasë e mund të siguroj një metër dru me qëmimi 65 deri në 70 mil. lek të vjetra, absolutisht që po, është në fakt, kjo gjo, një qëmimi të uh, lartë, në kemi tishuar, një moratorium për prejën e pyjeve në fuqi, dhe nuk lejohet prerja e pende druve për ngrohje nga banorët e atyre fshatrave uh, që mund të kënë pyllin afer. Si funksionon, janë kompanit caktuara që kanë të drejton që të presin dru dhe të ishesin? pikërisht këtu ka qënë fakt edhe debati në zjarët midis disë kretarit të bashkisë e kërqës, zotit sotira që filo përpashtu edhe drejtuesve të ministizet dikasterit për katës, është pikërisht ngërqin në ligjit cili nuk lejon prerjen e pemve, por po ashtu bashkia e kërqës, flasim vetëm për qytetin e kërqës, bashkia e kërqës mund plotsoj vetëm 10-20% të kërkesës, apo të nevojës të qytetarve dhe institucioneve të qarkut të qytetit kërqës. Pra, duhet specifikuar që është pikërisht përgjegjësia ligjore e bashkisë të korqës për të siguruar dru në kopshte, në shkolla, për po ashtu edhe në institucionet varëse, dretoritë ndryshme varëse të bashkisë, për po ashtu edhe bashkisë të korqës. Qarkë, i korqës, bashkia, e këti qyteti mund të siguruar vetëm 20% të nevojës në lëndë rusore, ndërkoj që vite më parë, për të përgjëgjur specifikisht pëtjes tënde, ka egzistuar le të themi kontrabanda. Ekzistonte në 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 forma të larta. Viti këtë, këtë vit në fakt dy vitet e fundit drejtoria vendore policisë e policisë së Korçës është duke bërë një punë të mirë duke parandaluar le të themi prerjen e pemëve, ndërkohë që nga ana tjetër nuk ka patur një punë apo nuk ka patur një hartim, një projekt plan, një projekt propozim të bashkisë së Korçës drejt ministrisë apo dikasterit të ministrisë për kaca e cila merret pikërisht me prerjen e pemëve, ministrisë së mjedisit ku fakt është debatuar midise dhe kryetarve, vetë kryetarve, pasi kryetari bashkisë të kolonjë, zotë Jerioni Saj, është shprejur se a mund të plotësoj 100% nevojën e shuetareve të vetë, po ashtu edhe institucioneve, ndajnë fakt edhe të në koloj nuk është rritur, nga 30 le temi është një të shmimi arsueshëm në krasime që me dhe tjera ku ka shkuar dherë në 35.000 lek të vjetëra, ndërkohë që është rritur të edhe në devolle edhe në pogradec. Mirë, për ta bërë një qikë më konkrete, gjensil po se ata që në ndjekin nga korë që e kuptojnë këtë situatë. Ti sa leki bleve drutë dhe ku i gjete, ku i sigurove, të kompania që ka të drejtën për të prerë drutë, i sigurove në mënyrat tjera, si funksionon? Renaldo që të këtosh kompania që pre drut i qon di grekt tek bashkia e Malishit, unë në fakt jetoj në bashkin e Malishit, në krasim e vitet e kaluar ku letemi prindi i mbabim ka marrë 20.000 lek të vjetra, një metër druk të vitesh të të ruar për ti marrë me 65.000 lek të vitra, në fakt e quajnë veten me fat, pas i qmimi druvet pak të në par dje, dje dhe sot është për sërin ngritur, pak të në kështu thonë ata personat cilët mere në kontraband, absolutisht që duhet pranuar se egzisto në kontrabanda, edhe pse është goditur fort fenome, kë fenomeni si për përmëndur nga anajime. Ndërko që në korç, në rrasë se flitet me metër kup, flitet në fakt edhe me kubik. Një kubik i cili vitin e kaluar, ka kushtuar 17 apo 18 mil të vjetra. Këtë vit kushton deri në 25 mil të vjetra. Në fakt, ata që e ndjejnë më te për rritje në të shmimit të druve, janë pikrisht pensionistët. Po të cilat janë, të janë arsyet fakt, e rritjes shasikur, e këti dy fëshimi të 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 druve, gjensil, sepse uh, pëmët aty janë dhe nuk është se ka në kosto shumë të madhe kompanija që të justifikoj një dy të qmimit të, të druve? E si për përmënda, bashkia e kërqës siguron vetëm 20% të atyre pëmve të cilat ligjërisht mund të priten. Ndërko që në bashkine kolonjës, në bashkine dhe volit, absolutisht që përqindja është me madhe, që bashkia mund t'i ofroj qytetar vetë vetë institucionet të veta, e kështu të shmimi letë themi që nuk ka patur një rritjet madhe, ka patur vëdikurat 5.000 lek apo 7.000 lek të vjetra. Në bashkine kërqës, në krasime vitin e kaluar 35.000 lek të vetra, ndërkohë që këtë vit është 65.000 lek të vetra, ka ndikuar goditja e fenomenit uh, të kontrabandës, por po ashtu, një nga ligjet e miratuara vitin e kaluar, uh, shprenë se një operatori cili predru, pra një operator për të thërmë shqip, i cili ka lejen për të prer uh, një zonë të, të, të pëjore, nuk mund të, në që se marim shembulin e kolonjës, një shqitës kolonjarë nuk mund të vinë në kërqë për të shqitur, vetëm një shqitës kërqarë mund të shqesë uh, korqarve dru. Kjo në fakt ka bërë që të shmime të rriten, pas i ligji për para dy vitesh, nuk e ndalon të këtë gjë. Policia mund të lejon të që një kolonjar, një maliqar, një devoli, të cilat i ishin shqitës, ishin prerës të pëmve, mund të vinin edhe në korqë për të shqitur drut, e një kosi ishtë tregu ishte vetë regulator. Në këlloj forme, tregu nuk rritej në, në fazën që është rritur sot për shkak të ligjit. Në fakt, kryetari i bashkisë së Sotiraq Filo uh, është shprehur me pak ironi, por po ashtu edhe me pak dozë vërtetësie se do të duhet në fakt që për të mostritur rritur çmimin e druve do të duhet një mekanizëm qendror si bordi i naftës, do të duhet në fakt edhe një bord për për drut që të mund që ai të pak justifikohet uh, përpara qytetarëve të vet, pasi absolutisht duhet pranuar se bashkia e Korçës në zonën pyjore e ka të jetë limituar janë 20%, gjithashtu ligji specifikon që edhe për zonën e pushtetit e qar... cila është e gjitha, 100% zonë mbrojtur, nuk mund të, ku askush nuk mund të prezë dru, po ashtu edhe ata persona cilët deri dia, apo deri një, një viti, apo deri për para dy vitesh, i prisin vetë drut, me antë një kuponi që bashkia e pustecit, Pali Kolevski mund të ujep të kretari bashkisë të tyre, ujep të në këtloj formë ata mund të justifikuashin e mund ta legitimonin prerën e druve të pak të në 3-4 meter aqë sa në fakt e përcakton edhe i ligji për një familje në azon të mbrojtur në postec, nuk do të kenë mundësi për ta bërë këtë pas të uh, uh, ligji është vështirë suar, edhe në postec në azon të mbrojtur ku në fakt druti kanë si për kokës, ata nuk do të kenë mundësi për të ndurohur me ato dru, e për shkak se do të zotit, zotit Rajshfila, a i është se është, dhe të themi, i pafuqishëm për para këti fenomeni, a i shprejt se nuk mund të detyroj shqitsit e druve, ata shqitës sakët të cilën meren në këtë loj kushe të biznesit. Qështja e druve është një qështje që i shqetson qytetarët, por korqarët dhe ato zonat andejt do të gjenë mënyrën me siguri për të siguruar, sepse është e vetëmja mënyrë që të ngrohen. Plasim pak për vëmëndjen që ka marrë ju gjenë, por sa i përket e vetëm diçka. Renaldo, vetëm diçka. Po, përfundoj, vetëm që të flasim për, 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 për... Qen, për, për para atyre banorëve të cilët kam qenë absolutisht, po e kam detyrim moral përpara banorëve të Panaritit, të banorëve të Vithkuqit, të cilët nëse pemët, nëse drut, më fal, mund të sigurojnë edhe në formë kontrabande, pasi është një zonë e largët ku policia mund të shmangen edhe policisë absolutisht problemin e kanë me energjin elektrike, dy vitet e fundi tyro një zullbenja ka bëra në fakt atë që shteti nuk ka mundur të bëjë, ose atë që medet e tjera nuk kanë mundur të bëjë, kemi shkuar vetë duke qarë 5 po, orë. Po, e kemi ndjekur, bor, e kemi ndjekur këtë gjensil. Mirë, flasim pak tani për vëmëndin që ka marrë ju glindja nga politika. Kemi parë Zotin Berisha që ka qënë në Pogradec, ka deklaruar se aksioni opozitar do të filloj nga Pogradec, ndërko sot Zotit Edi Blushi ka thënë se do të filloj revolucioni nga Korqa. Pse kjo vëmëndi e shtuar për ju nga opozita? Kërëtari bashki, kërëtari, më falë, ishë kërë e ministri Berisha për para disa vitës kur ishte në pushtet, një nga fjalit të cilat e përdor të shpesh ishte se po të desh i korë që atë do e gjithë Shqipëria e ndjen, e di tani më që po të doj korë që atë doj e gjithë Shqipëria, e di që në rrasë mund të më poshtë korë sepse korë prej vite shtë tani më uh, zyrtarizohet, drejtohet nga partia socialiste, vitin e kaluar në fakt, partia demokratike ka mundur të marrë një deputet, pra e zhjetet e fundit parlamentare, partia socialiste ka fituar 6 deputet, ka ruajtur numrin që ka patur uh, më përpara, ndërkoj që partia demokratike nga 4 deputet ka patur 5 deputet tani më uh, në parlament, atë deputet nuk e ka marr partia socialiste, por e ka marrë Sot partia i e cila ka humbur mandatin e sajtë të vetëm në qarkun e kërqës, absolutisht që i pëtër nga Euro News Albania, ish Kryeministri Berisha, a infakti cili pretendon se sot drejton partin demokratike, pasi normalisht dojë bata dien tani me midis ish Kryeministrit Berisha dhe Ali Beajt, a ish përehur se do të nisë një pranver e re, do të nisë nga pogra dhejtësi, a ish me sa duket të dy, uh, letëtemi të dy uh, opo, partit politike, të dyja partit politike qoft partia i po edhe partia demokratike e din problemet që ndodhe në korë, që janë probleme fakt të, të cilat parashitën fare lekt, janë fare të dukshme, nuk ka nevoj për syze, mund qirën me një shikim të letë për shkak të deputetve të partiz demokratike në qarku në korëqës, uh, specifikisht kemi Ervin Saljanin, Selaudin Laudin Lary, kemi Edmond Spahn, kemi Sorina Kotin, por po ashtu uh, e përfajsusin bashkis e bashkisë të devolit e rrethit të devolit edhe Bledion në Albati. Uh, në Albati dhe Jakup Larin, e herë të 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 Ok, të qarku të korqës, me kë janë pozicionuar pjesa me madhe e tyre, për të parë më pas edhe se me kë është e pozicionuar edhe i gjithë qarku? Ato isha duke si përmëndu Renaldo, në fakt bledion Albati për po ashtu edhe se laudin Jakuplari, Jakuplari cili, uh, në fakt i cili përfaqëson rethin në pogradecit, të dy në fakt duke se janë të lëkundur. Përshka këse, e them këtë, sepse kanë marë pjesë uh, për para 2 muaj apo 3 muaj kur Kryeministri Berisha i thirde në përtakime, mbante mitinqet e vetë, mbante letemi organizetimet e vetë, nërkohë që kote e fundit, ata duke se janë duke përqafuar i den uh, e Alibeajt, ata dhe herën e fundit kanë qënë në takimin, kanë qënë prezent, uh, po ashtu uh, në albati i devolit, po ashtu edhe i akuplari i pogradecit. Ervin Saliani, një faktor kyç i Partisë Demokratike në sharkun e Korçës, një i cili luan një rol të veçantë politik, pasi është ai në fakt i cili erë në fund do të pranuar që kanë ndezur motorët elektoral të Partisë Demokratike në sharkun e Korçës, edhe a i është i, i, i likundur, në qëfse më parë, uh, a i më shtetë në, në fakt, kur Zotit Basha në fakt, humbi, uh, letemi humbi zjedet a i doli në fakt kundër Zotit Basha, duke thënë se ishte Zotit Basha i cili duhet largojë dhe se mbante për gjëjësi, po ashtu kundur shtonët edhe Zotit Berisha, her në fundit, në fakt, për para 2 ose 3 muajsh, a i në fakt është, është parë në një takim të Zotit Berisha uh, në qarku në e-coachës, në dërkoqë, kohë në këtë takim, ndërkohë që du po strukturat e partiz demokratike gjenësil degët edhe seksionet, grupë seksionet, me kë janë pozicionuar tashmë? Kemi patur pas zjedjeve një dorheshë në mas të drejtu e të, të partiz demokratike në Korç, ka patur zjedje të reja, ndërkohë ka patur edhe kryetar të komanduar, si po funksionon struktura e marë përgjesin të athem që as vetë nuk e dinë se këmbë shtesin, pasi normalisht për para, në fund të, të pas zjedhjeve të fundit parlamentare, kur Zoti Basha në faktë ende nuk shtetë të ndoreqen, Zoti Berisha ka drejtë kur thotë që revolucionet njësi nga Korqa, sepse revolucioni brënda Partisë demokratike ka njësi nga Korqa, ku Andrea Mano ish kryetari kësaj partije, ish kandidat për, kruet, për, për deputet, në fakt një rol të veçan të luan edhe i një Partinë demokratike, së bashku me 39 antartë të tjerë të kryesis lokale të partiz demokratike, në fakt, u dorhoqën, tani më, pas zjedeve të reja në krye të partit demokratike të korë qës është devis Osmani, cili është përfolur në media herë pasere, në disa portale për shkak të lidhjeve familjare që a i mund këtë me, me drejtues të partit socialiste, por po ashtu... Ka patur debat edhe në zjedet për kryesin, pasi edhe qëndra vetë e partiz demokratike, herë pasere ka dërguar, ka këthyrë në mbrapësh proces verbal e të zjedet për kryesin, pasi vetë elektoratik, ose vetë struktura tuk kanë patur probleme. Tanimë fakt, partiz demokratike duket se ka rënë i qëtsin, nuk është duke kryer, ose nuk kanë dhejzur atënde ato motorët elektoral të cilët do të prin zjedet vendore. Mirë Gjansil, dalemi pak shkurtë edhe të këzirjet vendore dhe të kemra që qarkullojnë, por shkurt i përmëndim pak. Apo qarkullojnë emra nga opozita, po qofte edhe nga mazhoranca për bashkit e qarkut korqës për korqën, për malishin, për devolin, për pustecin dhe për kolonjin? duke marrë shkas nga takimi fundit i kryetarve të gjithë kryetarve që është një kryetarve bashkis, të bashkive, dhe në qarku në, në teritorin e Republikës së Shqipëris, të thirur nga Edi Rama, kryeministri aktual në Pogradec, Dec, a i në fakt nota pozitive ka shpreur për kryetarin e bashkisë të kolonjë, zotin e rjoni saj, por pa përcaktuar ashtu si bëri me kryetarin e lejës, pjerin dreu pa ja dhe në fjallin, se do tjeta i përsëri sëri pran, qofse ka patur vetëm një not, dikush i cili mund të shpresoj nga mazhoranca, se mund të rikandidoj përseri. për për kryetar bashkije, mund tjeta i e rjoni saj, që sot i filo, e po ashtu e, kre, e katër kretarit e tjerë të qarë të korë, që se ndë e fakt presin një konfirmim zyrtar, edhe pse sot i filo ka njësur, në fakt jo zyrtarisht, por nga rriti social Facebook duke të fakt sa i ka njësur takimet elektorale, nërko që përsa i përket majhë uh, opozitës, Genti Qela në pogradec uh, me ndohet që do tjetë kandidati potencial kunder i lirë gjakollit, korë që në fakt është e pa qartë, pasi si që edhe vetë Tedi Blushi, një nga zyrtarët më të lartë partijës liris për po ashtu edhe indrit Brahim Lari, e ndë në fakt pasi pritet që Zotit Berisha, partia demokratike e Zotit Berisha, pritet që të vinë në një koalicion me partin e liris, e në fakt partia demokratike e Zotit Berisha shprejt se kandidatët të për kërëtar bashkje do të dalin nga primare, e në fakt të përqarë se si do tjetë e curia e primare dhe ashtu si që shprej edhe Zotit Blushi Gjensil. Mirë, të falenderoj për këto informacione që përtojnë nga Korqa dhe për këta analizë që bërë lidhur me situatën e dimrit, për edhe me situatën e nëzeht politike në qarku një